Aksidentet në të tovë dhe rethin të shkaktuar nga kafshët vazhdojnë të jenë prezente gjdo ditë. Aksident i radhës është registruar në rrugën industriale, ku vetur e panjohur e drejtuar nga vozitas e pa identifikuar, ka goditur një kalë që ka levizur në mënyrë të pa në rrugë. Policia njofton se është vënë në kërkim të pronarit të kafshës, që ka tjarkulluar pa pronar në rrugë dhe ka rezikuar sigurin e qytetarve dhe të vozitasve, është të kryer hetim në këtë aksident të pazakont, ndërsa kjo rrugë viteve të fundit është bërë të merë për vozicit për shkak të televizje së kafsheve në mënyrë të pakontroluar. Ndryshe në rajonin më të gjërë të pologut, këtë vit kanë ndodhur aksidente komunikacioni me një, dy ose më shumë pjesmarës në aksident, të cilët me njëherë pasi që ka ndodhur aksidenti e kanë lëshuar vendin e njarjes. Në 8 muajt e kaluar në këta rajon janë registruar gjithse 64 aksidente të kësaj natyre, në Tetov 24 dhe Gostivar 20. Një numëri konsiderueshëm prej tyre tani më janë zbardhur në tërsi. Nga 20 aksidente të Gostivarit, për shembul, deri më tani janë zbardhur rreth 15 prej tyre. Numëri aksidenteve ku shkaktarët e këtyre aksidenteve kanë lëshuar vendin e njarjes shënon një rritje të dukshme, sidomos në apsirat e qytetit të Tetovës. Në gjysmën e partë të vitit në këto apsira, ky numër është dyfishuar në me të njëtën periudh kohore në të kaluarën, gjecësisht 36 këtë vit kundrejt 18 të vitit të kaluarë. Si pas ligjit për atat të cilët lëshojnë vendin e njëjarjes pas aksidentit në të cilin është shkaktuar vetëm dëm material, është të parapar padi adekuate dhe gjop nga 300 euro në kundervler të denarit. Për deri sa në këto aksidente kemi të bëjmë me personat të lënduar rënd apo të vdekur, është para parë për gjithësi penale si pas njëni 300 dhe 301 të kodit penal në Republikën e Maqedonisë. Si pas këtyre dy njeneve dënimi me burk lëvis nga 3 muaj deri në pesë, gjeqësisht 10 vite varsisht prej pasojave përfundimtare të aksidentit dhe dëmit material. Për atës e reguloria ligjore është e tjarë dhe pjesmarsit e aksidenteve në komunikacion obligohen që të tjendroj në vendin e njarjes, për të eliminuar pengesat të cilat mund të shkaktojnë një tjetër aksident, si dhe të ju ofrojnë dim të lënduarve. Por këto regula ligjore gjithësisht obligime që ka gjdo vëzitës, individ të caktuar i lën pasdore, në të shumë të në rastajve ata të cilat drejtojnë automjetet paleje për vëzitje, ata të cilët automjetin e drejtojnë në ndikim të alkoholit ose me registrim të skaduar të automjetit, si dhe ata të cilët që në filime din se janë fajtor për aksidentin e ndodhur të anima.